Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, jemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion për të njohur me titujt kryesor të gazetave fillimisht dhe më pas me telefonatat në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Në fakt, me aq sa patë mundësi të shihnim gazetat para se të hynim në transmetim, një pjesë e madhe e tyre kanë kushtuar një rëndësi jo të vogël protestës së dieshme nga opozita e bashkuar në Tiranë. Po ndërkohë shohim më gjërësisht duke filluar me të përditshmen shqiptaria.com, e cila sot hapet me krye artikullin çfarë detyroi Bashën të ndryshonte skenarin e opozitës. Protesta e opozitës është ky titulli kryesor, por të tjera shkrime në lidhje me të. Partia Demokratike prishi dje traditën e tubimeve paqësore në drejtimin e Bashës, sulmon kordonin e policisë tek Ministria e Brendshme të lënduar në të dy krahët. Pas një ore konflikt, kreu i PD-s ndërhyri duke ndaluar si me magji protestuesit e dhunshëm, pjesëmarrja më e ulët se në protestat e mëparshme të opozitës. Plagosen 11 polic, 3 protestues dhe kryeredaktori i gazetës Rilindja Demokratike, Bledi Kasmi po shtynte rrjetën metalike mbi policët kur u godit. Policia na goditën me sende të forta, grup për të hetuar dhunën. Basha vazhdojmë aksionin, kjo qeveri nuk përfaqëson më popullin, ndërsa kryeministri Rama, demokratët refuzuan babale protestën qesharake. Nga faqja 2 deri në faqen 7, një vështrim i detajuar i asaj se çfarë ndodhi dje për rreth 2 orë në sheshin Skënderbej, bulevardin Dëshmorit e Kombit dhe tek Ministria e Brendshme. Ndërkohë, lexojmë të tjerë shkrime. Carlo Bolino sjell editorialin nuk pati heronj në protestën e opozitës. Plagosja e lehtë fatmirësisht e kryeredaktorit të Rilindjes Demokratike Bledi Kasmi gjatë protestës së organizuar dje nga opozita e shtiu menjëherë Partinë Demokratike të dalë duke thirrur për skandalin e një gazetari të plagosur. Shumë analistë u angazhuan për të analizuar figurë pas figure pamjet e transmetuara nga televizionet dhe në mënyrë të veçantë videon e Report Televizion, i vetmi televizion që filmoi nga afër plagosjen e Kasmit, por analiza e gazetarëve shkoi në drejtim të gabuar. Të gjithë në fakt u përqendruan për të kuptuar nëse Kasmi ishte goditur nga një shkop gome i policisë siç ndodhi realisht, apo nga një gur që lëshoi një tjetër protestues, ndërkohë që pak ishin ata të cilët u ndalën për të evidentuar se çfarë ishte duke bërë Kasmi në atë çast kur u godit nga policia. Shkrimi i plot vjen sot në faqen 7 të kësaj gazete, ndërkohë ecim së bashku për të parë edhe të tjerë tituj të shqiptaria.com për këtë të diel të 27 majit. Këndi ekspertit në Report Televizion nga Valbona Mhilli, Fadil Kepi, pensioni për artistët, kushtet që duhet të plotësojnë. Eksperti sqaron në Report TV problematikat e pensioneve, emigrantët të numërojnë vitet e punës që kanë pasi plotësisht plotësohet mosha e daljes në pension dhe nuk kanë më të drejtë të bëjnë sigurime vullnetare. Në faqen 11 vjen materiali për të gjithë të interesuarit. Laskarina Bubulina, jeta e një gruaje të jashtëzakonshme, historia e gruas arvanitese, heroinës kombëtare të Greqisë Lir, lindi në Burg me 23 maj 1771 dhe vdiq në mënyrë tragjike në faqen 22. Si çdo diell tjetër shikues të nderuar, bashkë me të përditshme shqiptaria.com vjen në suplementi Rilindasi, historia e gjuhës shqipe e kërkuar nga veprat e Deradës, nga Kolet Stopalli. Zef Hilgega, komiku shkodran me shenjë me nam nga Gjajt Bushati. Krimi i pandëshkuar në shkatrimin e objekteve të trashëgimisë nga Mark Bunga dhe Duka i Montepensjes dhe flamuri me të cilin u varros Ismail Qemali nga Frederik Stamati në brendësi të kësaj gazete për ditën e sotme. E ishin shkrimet e shqiptaria.com të nderuar teleshikues për këtë ditë të diel, duke lënë pas, do të shohim në këtë momente së bashku ballinën e të përditshme Panorama, e cila për sot mban këtë krye artikull. Rregullat e reja ndryshon siguracioni, makinat që penalizohen. Zbardhet kërkesa e AMF-s për qeverinë, makinat penalizohen në zyrat e taksave kur nuk paguajnë siguracionin, kushtet e reja dhe si do të llogaritet në faqen 7 vjen i plot materiali. Në brendësi keni mundësi të lexoni të tjera shkrime, panik në fabrikë, helmohen 13 femra, 7 zëna përfundon në spital pa ndjenja. Rrëfimi i punonjësve përjetuam të merë na merreshin mend gratë helmuara gjatë ditës së dieshme në spital, është fotoja që shohim së bashku në ekran, ndërsa ka nisur edhe hetimet për këtë rast.
Presidenti Meta me zyrtarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, dialogu vazhdon, vjen ndihmës sekretari i Shtetit në Shqipëri në faqen 8 vijon shkrimi. Lidhja me Greqinë, dosja e plot për përgjimet e reja të falsifikuesve të vizave në faqen 10 shkrimi, ndërsa sa i takon protestës, na prit pasha orët e protestës dhe pse i tërhoqi Basha njerëzit para zyrave të Xhafajt. Nga simbolikat e dhuna para ministrisë, Basha duhet një lider normal, Rama e ironizon, Xhafaj falenderon policinë. Ky shkrim sugjerohet edhe me një foto gjatë ditës së dieshme në momentin kur po fliste kryedemokrati Basha, ndërsa detajet i mësoni nga faqja 2 deri në faqen 6. 93 vjetori i kontrollit të lartë të shtetit nga firma e Ahmet Zogut tek koncepti modern i auditit në faqen 20 vjen shkrimi, ndërkohë shohim opinionet për ditën e sotme. Pse protesta e opozitës nuk ishte revolt, shkruan Agron Gjekmarkaj, protesta e opozitës nuk ishte e vogël, por as ajo që pritej. Gjithsesi, ishin me mira ata që mësyn Tiranën në këtë ditë me diell të fortë. Kryeministri Edi Rama duhet ta lexojë këtë protestë e më shumë se atë trazimin shoqëror që po shkakton, vijon në faqen 21. Vat në vesh nga Edmond Tupja, sot mban titullin Radhët, sot në Shqipërinë tonë të merësisht demokratike ka dy lloj radhësh. Nga njëra anë ato ku duam me çdo kusht të jemi të parët dhe nga ana tjetër ato ku duam patjetër të jemi të fundit. Sigurisht që ky pohim do t'ju duket paradoksal lexuesve dhe lexuesve të mi racional. Zakonisht dhe historikisht njeriu futet në radhë në faqen 21, keni mundësi ta lexoni të plot. Ishin këto gjitha shkrimet kryesore që shikues nderuar të gazetës Panorama të pasqyruara në faqen e saj të parë, e lëm pas për të shkuar tek gazeta Dita, ky artikulli për protestën ç'na bëre more babale. Çfarë supan nga protesta e Partisë Demokratike? Bojkoti ndaj opozitës dhe kryeredaktori që shkuli gardhin, dy lajmet e ditës. A e vrau sheshi bosh në mënyrë fatale skandalin babale. Përse tashmë ekspertiza e audiopërgjimit është një formalitet. Demokratët nuk e besojnë më Bashën si politikan, si njeri, si kryetar partie, si ish ministër i penalizuar, si kunati i Erionit, si dhëndri Xhafës, si aliati me Diut, si tutori i Gridës, por mbi të gjitha nuk e besojnë se ditë bëj ndonjë gjë. Në faqen 2 dhe 4 vinë të plota materialet. Shohim së bashku të tjerë shkrime, vargjet nga Arben Duka, Partia Demokratike keq është katandisur, Luli me Saliun keq janë braktisur. Analiza reformimi i Bashkimit Evropian fillon me zërimin e plot nga Artan Duka dhe Kultur, Musineja, Jolanda dhe Selfigja, zërat e parë femror të letërsisë nga Nasho Jorgaçi. Shohim së bashku të tjerë shkrime, protesta, Sali Berisha me antiplumb në protest, në faqen 12, ish kryeministri shfaqet me elekun që mbulon antiplumbin nga kush ruhet Sali Berisha. Ndërkohë në brendësi keni mundësi të lexoni Kafka e të gjitha Kafkave dhe fosilet në kepin e Rodonit nga Mojkom Zeqo. Zyliftar Hoxha shkruan kur armiku quhet mik, një lavdi që haset rrallë në histori nga faqja 16 deri në faqen 18. Përfundojmë edhe me të përditshmen Dita, shkojmë së bashku tek një tjetër gazetë, është radha e të përditshme Stema, e cila hapet me kryeartikullin Babalia i kthehet një babole kreut Partisë Demokratike. Demokratët bojkotojnë Lulzim Bashën në faqen 3 vijon materialin, ndërsa në foton qendrore shohim atë se çfarë ka ndodhur dje pra, momentin kur kreu i Partisë Demokratike mbante fjalimin 30 minutash përpara protestuesve të mbledhur në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Të tjera detaje nga protesta, 11 të lënduar, Partia Demokratike mund të kishte të vrarë, po u tërhoqëm në faqen 4 dhe 5. Antena brenda familjes, Grigja shpjegon pse dështoi skenari që Bledari të bëhej dëshmor. Historia e panjohur si u vra Luiz Gurakuqi nga kushëriri i tij për politik në faqen 10.
Ulemi në fund për të parë të tjera materiale, ish dhëndri i Josefina Topallit na turpëruat, herën tjetër më thoni për 20 minuta mbledh trafishin e njerëzve tuaj. Dështimi i protestës së thirrur nga opozita ka sjellë indenjatën e demokratëve të cilët shprehen skeptik mbi fatin e kësaj force politike. Ndaj kësaj situate ka reaguar edhe këngëtari Luis Selli, që dikur ka qenë i fejuar me vajzën e Josefina Topallit. Nga agron Gjekmarkaj tek Frok Qupi, si e komentojnë analistët pranë Partisë Demokratike dështimin e protestës së thirrur nga Basha. Analistët pranë PD-s komentojnë protestën e së shtunës së thirrur nga Lulzim Basha. Agron Gjekmarkaj shkruan se njerëzit nuk e ndjekin më Lulzim Bashën në faqen 6 dhe 7. Berisha e gjen arsyeën e dështimit protestës na iku, po herën tjetër Ramën nuk e kapim do e kapim si miu në çark. Sali Berisha e ka gjetur arsyeën e dështimit protestës së djeshme. Ai tha se shkak për këtë dështim ishte fakti se Rama u largua nga Tirana. Zgjodhi vrimën e miut në tunelet e Skaparit. Vijon në faqen 3 i plot materiali. Shohim të tjera shkrime, Merobaze sjell titullin në përpjekje për të quajtur protestën sukses. Të gjithë po vrapojnë të lexojnë si dështim protestën e djeshme, por Lulzim Basha e ka një shans që ta quaj atë sukses. Ai në të vërtetë është duke kërkuar të gjejë rrugën për të ardhur në pushtet. Në shkencën e gjeologjisë, rezultati i kërkimit quhet pozitiv edhe kur në faqen 8 keni mundësi ta lexoni të plot. Alfred Peza shkruan mitet e rreme dhe të vërtetat e thjeshta të protestës. Është ky titulli i sjell gjatë ditës së sotme. Strategjia opozitare e Lulzim Bashës pas 2013-s ndryshe nga ajo e opozitës së parë djeçare e Sali Berishës. 1997-2005 nuk bazohet tek protestat e përditshme, por kryetari i ri i Partisë Demokratike ka zgjedhur ta kalojë udhëtimin në kohë opozitare të së djathtës shqiptare. Në faqen 8 dhe 9 keni mundësi ta lexoni të plot këtë material. Artur Ajazi shkruan protesta e Partisë Demokratike dështim dhe skenar dhune. Është mbyllur para afatit protesta më e dobët në krejt historinë e Partisë Demokratike. Ajo është zhvilluar të shtunën e 26 majit. Ishte protesta më e paorganizuar, ishte protesta më kaotike në faqen 9. Edhe një shkrim më të fundit nga Skënder Mingjozi. Harakiri pa nevojshëm i Lulzim Bashës, sheshi Bosh vrau në mënyrë fatale skandalin Babale. Në faqen 9 vjen i plot materiali. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tema shikues të nderuar. E lëm pas edhe këtë përditshme dhe shohim së bashku faqen e parë të gazetës Koha Jone, e cila hapet me krye artikullin "Dje protesta pritej rrëzimi i kryeministrit". Protestuesit ishin përgatitur për të qëndruar ditë-natë duke rrethuar krejt kryeministrin, por Selia Blu i drejtoi kasheshi Skënderbej për të parë vendin ku do të këndoj Rita Ora. U foltje paradite për një skenar të cilin e dinte vetëm Lulzim Basha, natyrisht pa gjakderdhje, pa djegje, por me një plan sipas PD-s ku do të paralizojë kryeministria dhe krejt qeverisja e vendit, por asgjë nuk ndodhi në faqen 3. Eci mëtej Basha, rilindja projekt antikombëtar, largimi i qeverisë shpëton vendin. Ndërkohë presidenti Meta takon ndihmën sekretarin e shtetit Pet Maroko. Të tjerë tituj më në brendësi, Champions League, Reali në Galaktikën e 13, finalen e vendos Bale dhe amatori Kerius. Kryeministri Edi Rama për protestën e opozitës, qesharake, reagimet i gjeni në faqen 7 për ditën e sotme. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadi, Rama të ik vetë rënimi i tij sapo ka nisur, një material të cilin keni mundësi ta lexoni të plot për ditën e sotme në faqen 8 të kësaj gazete. Ndërkohë zëdhënësia e Partisë Demokratike, Basha u tregua burr shteti, nuk do ka rigën, por mendon për brezat e ardhshëm. Në faqen
5 materiali, ndërsa opinion bie institucioni protestës politike, Partia Demokratike humb traditën nga Frokçupi në faqen 10. Forum 93 vjetori i kontrollit të lartë të shtetit, një material të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 16. Lëm pas edhe titujt kryesor të gazetës Koha Jon dhe shohim së bashku faqen e parë të gazetës Sot dhe gjithçka është pasqyruar në të. Arta Marku nis verifikimet për tenderat e Llallës, deklasifikon dokumentet e mbajtura sekret nga ish krye prokurori, dyshime për abuzime është ky krye artikulli, ndërsa në faqen e parë shohim edhe ish krye prokurorin Adriatik Llalla dhe pasardhësen e tij të përkohshme Arta Marku. Zbulohet dokumenti ja si antarët e KLD-s refuzuan shkarkimin e gjyqtarëve të përfshirë në afera dhe si justifikuan votat. Në faqen 8 vjen i plot materiali. Të tjerë shkrime më në brendësi në lidhje me këtë të përditshme, opozita proteston kundër qeverisë për plasje me policinë detymuese ndaj kryeministrisë dhe ministrisë së brendshme, ja që ndodhi për 2 orë. Është ky titulli kryesor pra në këtë të përditshme. Opozita ka protestuar dje për rreth 2 orë kundër qeverisë, një protestë që u shoqërua me tensione, flakadan tymuese, lëndime protestuesish dhe policësh, si dhe thirrje të shumta për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe ministrit të punëve të brendshme Fatmir Xhafaj. Me pankarta dhe banderola të shumta në duar, protestuesit ashtu siç ishte vendosur, u mblodhën paraditën e dieshme në faqen 43 shkrimi. Gjitemi në krye dhe shohim të tjerë tituj. Gjykata kushtetuese drejt shpartallimit, Bashkim Dedja dhe Gani Dizdari gati të bie në rrjetin e vettingut, zbardhet pasuria e 2 gjyqtarëve në faqen 6. Ecim më tej, punonjës dhe ish regjistrues të kallëzuar penalisht vazhdojnë detyrën në hipoteka, KLSH gati të njoftoj Ministrinë e Drejtësisë. Punonjës dhe ish regjistrues të hipotekave të cilët janë kallëzuar penalisht nga kontrolli i lartë i shtetit për shkelje ligjit, vazhdojnë të ushtrojnë detyrën pa u ndëshkuar për veprimet e tyre antiligjore. Kjo ka nxitur edhe reagimin e KLSH-s, në faqen 10 vjen në informacioni. CIA zbardhë fjalimin e Hrushovit, Hoxha dhe Shehu po përdorin metodat e kultit të individit, shqiptarët të marrin në dorë fatet e vendit. CIA zbardhë sulmet e Nikita Hrushov ndaj Enver Hoxhës dhe përplasjet mes 2 vendeve në 1962. Sipas një dokumenti të deklasifikuar së fundmi, Hrushov akuzonte Hoxhën dhe Shehun se po ndiqnin si shembull kultin e individit në faqen 11. Bujar Qamili i këngën popullore po e mbajnë gjallë artistët, institucionet e kanë harruar. Krijimtaria muzikës popullore, kënga qytetare, shumë pak është në vëmendje të institucioneve për promovimin e saj. Reagimi i artistëve të njohur popullor është për mungesën e festivaleve, mungesën e vëmendjes dhe apeli shkon në drejtim të Ministrisë së Kulturës. Agim Canaj, italianët e Partizanit, një dështim spektakolar të jepet fund futbollit të qokave. Kampionati u mbyll dhe verdiktet u dhanë, kampionati pati gjërat e tij pozitive, por dukshëm këtë herë rolin në pah dhe shumë mangësi që janë të mbartura dhe në mjaft raste mangësi të reja, të cilat shtrohen për zgjidhje urgjente. Gara për një nivel të mirë kur mendon, në faqen 19 vijon i plot shkrimi. Komentet dhe analizat vinë sot në faqet 14 dhe 15. Amantja Patozi, 93 vjetori i kontrollit të lartë të shtetit. Bardhyl Bejko, drita nga perëndimi nuk i ndriçon dot ekstralindorët, dhe Pandeli Bardhi, e janë mblidhur një hajdutët tanë të vim në pushtet ne hajdutët. Shohim edhe 2 shkrimet të fundit, nisin debatet për protestën, Garda e Vjetër dhe portalet pranë LSI sulmojnë Bashën, mediat ndërkombëtare bojkotojnë sërish kryemadhin. Numri protestuesve përplas PD-n dhe PS-n, Rama falenderon demokratët që bojkotuan Bashën, opozita flet për mira persona në bulevard në faqen 5 shkrimi.
Këto ishin shikues të nderuar dhe titujt kryesor të gazetës sot për këtë ditë të diel, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja sportive Panorama Sport dhe titujt kryesor të saj. Shohim së bashku Skënderbeu Laçi një finale për 50 milion lekë. Kupa e Shqipërisë në orën 19, Korçarët duan në dopjet, Daja sot festojnë Korçarët. Kurbinasit kanë siguruar Evropën, trofeun e jep presidenti Meta në faqen 2 dhe 3 të kësaj gazete. Flitet për ekipin shkodran, ish kapiteni Vjorensin Sinani, bashkia ta lëshoj Vllaznin në faqen 8. Reali mbret i Evropës, portieri i Liverpoolit nuk e di çfarë ndodhi. Flitet për finalen e Champions League, shohim së bashku edhe titullin kryesor. Opinion nga Ylli Aga, mbaroi kampionati më i drejtë pas viteve 90. Kampionatet tona pas viteve 90 nuk kanë qenë vetëm futboll. Problematikat me të cilat vijojnë të përballet shoqëria jonë kanë pësuar dhe pasur influencën e tyre edhe në garën më të rëndësishme futbollistike. Në jo pak edicione, fatet e sezonit janë vendosur nga dhuna, e cila shfaqe me egërsinë e saj herë në mënyrë të hapur dhe shpesh të kamufluar në tunelet e errta të ambienteve sportive dhe rrugëve kombëtare në faqen 7. Tirana akord me Zemarian do të firmos për 2 vite në faqen 6, ndërsa Kuksi Imami sherr me Pakultin. Prapaskenat mes fushori u përplas me trajnerin dhe pritet të largohet, në faqen 4 vjen i plot shkrimi. Mbas mbylljes me sukses të sezonit, drejtuesit e Kuksit po mendojnë të freskojnë ekipin. Hyrjet dhe daljet nga skuadra mendohet të jenë të mëdha, ku të paktën 6 lojtarë do të largohen dhe po kaq do të afrohen. Volej Euroliga, Shqipëria e femrave ma gjeps Izraelin në faqen 11. Me ka shkrime mbyllim shtypin e ditës për këtë ditë të diel në Report Televizion. Kemi përfunduar shikues të nderuar titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të diel, ku sigurisht një vëmendje e madhe, siç e thash edhe në nisje, i është kushtuar protestës së Partisë Demokratike, protestës së opozitës në fakt, po që për vetë rolin që pati Partia Demokratike dhe rolit të vakët që pati LSI-a duke sikur ishte më shumë protestë e Partisë Demokratike. Besoj keni qenë të gjithë së bashku në kontakt përmes Report Televizion apo mediave të tjera me atë se çfarë ka ndodhur gjatë ditës së dieshme. Fillimisht u mendua se mund kishte një skenar dhune ashtu siç nisi tek Ministria e Brendshme, por ishte kryedemokrati Lulzim Basha i cili e tërhoqi turmën, pra duke bërë që kjo protestë të përfundonte pa ndonjë incident të rënd përveç plagosjes apo lëndimit të 11 policëve dhe nga ana tjetër lëndimit të kryeredaktorit të gazetës Rilindja Demokratike Bledi Kasmi. A jeni dakord me mënyrën se si ka protestuar dje Partia Demokratike? Kjo është pyetja që shtrojmë për ju ditën e sotme, një protestë e cila në fakt u turmbetua me të madhe se mund sillte ndonjë ndryshim në politikën shqiptare, por më pas çdo gjë ka vijuar normalisht. Fatmir Xhafaj, i cili ishte edhe arsyeja që demokratët dolën në protestë, vijon të jetë në krye të detyrës si ministër i Brendshëm, po ashtu edhe kryeministri i Shqipërisë Rama, për të cilin opozita tha dje se do të largohej me çdo kusht. Mirpresim telefonatën e parë për ditën e sotme për të diskutuar në lidhje me këtë temë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Atëherë, zonjë, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi është, unë jam një mosh e thyer, jam një gjyshe, por them këtë që me këtë qeveri populli nuk e di ku po shkon. Protesta faktikisht ishte shumë e butë, shumë e qetë, por ama protestuesi ishte jashtëzakonisht shumë, miza po themi ne në dru. Por pushtetarët janë të tmerrshëm, nuk e lën kariken, por shqiptari vdes me i karike. E duan kariken si gjë më të shenjtë. Pa çka se ne i mbajmë, ne paguajmë, ne i mbajmë, ne përsëri ne i mbajmë, taksat tona janë. Ore, kur një popull del një pjesë, atëre duhet vesh gishtin në kokë. Më do. Nuk je kryeministër i një pjesë të partisë tënde. Jo, je kryeministër i të Shqipërisë. Atëre bëre në balans.
Jam apo s'jam? Del Gjafa para proteste, bërë ka shillëk protestuesve. Po gjene mirë më gjak ftohtë kishte edhe ai protestues. Se tash ti, unë sinqerisht nuk jam për atë që ka bërë faje se gabim s'mundi të thua vllajt Gjafës, agron Gjafës, po është faj. Është faj dhe faj goxha i rënë. Atëre, nga ana morale, se tash në diktaturë nuk do të themi, nga ana ligjore, jo, s'ka të drejtë. Por nga ana morale, ky ministër ka shumë të drejtë të bëjë të drejqet, të rriqet. Si, çfarë morali mund të ketë ai kur vllai vet tani, ç'më duhet mua thon babale, stër babale. Po ç'mund si ka kjo babale, as për hyn në sy fare. E rëndësishme është që ky vllai i këtij të Gjafës vajti dhe u dorëzua në Itali dhe do bëj buk. Kaq s'ka më, pse duhet diskutojmë tani? Ishit dje në protest? Urdhro? Ishit dje në proteste? Unë nuk do të thotë të dali me kuqe me maq. Unë thash jam një gjyshe dhe kam mbaj një përmbesa, por nuk do të thotë se tani duhet të dalim atje të gjithë. Mira shqiptar janë në përshtëpi, mira të tjerë dalin në protest. Kështu që Gjafa mos të bëj gabime, se janë gabime të rënda këto, po i tërheqje dhe le të qetësoj gjakat. Çfarë ka? Tash kryeministri njes lë Sarimirin, njes lë Gjafën. To pse ma humbi Stambulli për gjilpëra në Partinë Socialiste Mondial? Po ka njerëz të mrekullueshëm atje shqiptarë jemi mondial. Pse mos e heqi atë Gjafën të bëjë një Gjafë tjetër, po Gjafë të pa implikuar për asnjë gjë. Çfarë morali ka Gjafa kur do të thotë të kap grupe të kriminale? Po ç'do të thonë kjo? Kur në fakt i vllai është krye kput ka vetë të bëj burg. Sigurisht kur dëgjoj që thon babale prapë dhe kryeministri, babale as dolin demokrat. Po çfarë të broçkulla, Po çfarë duhet babale? Babale tha një si Ariq. Shiko do të bëj një pyetje. Kush ka dhënë sekretin njëri tjetrit? Ata ishin bashk, ata kanë qenë bashk, ata janë trafikantë bashk, janë skafista. Atëre pse duhet të rikë ministër? Morali duhet ta heqi, iki. Ama ligjori atë rri. Po ama morali shumë i dobët. Nuk e të drejtë të kërkosh ti tani llogari për kriminalët. Edhe diçka tjetër. Shkurtimisht nuk mund të pritet njerëzit tash për çfarë. Ai ishte i kryeredaktor, u vra keq. Edhe policia janë djem nënash, se të gjakosen. Pra edhe ai policia ka vetë për të mbajtur familjen, për të krijuar dhe familjen e tij, o e ka se do ta krijoj. Nuk janë nimi shqiptar, por pse ka hyrë kjo parë keq në ndërmjet nesh, sepse edhe këta ambasadorë nuk mbajnë atë që duhej mondial. Erdhi Luluja, iku Luluja të marrë peshku ta pusin xhep tani. Po pse kështu është pasi mbushin xhepet dhe ikin. Po fukaria shqiptarë shkret, s'kan të anë, mos sigurisht e them këtë. Pra mira shqiptarë janë që s'dollën, po mira të tjerë dollën në proteste dhe mirë bën. Faleminderit zonjë që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne. Kërkoj mirëkuptimin e gjithë telefonuesve që të jenë sa më konciz në ata që thonë në mënyrë që të lëmë hapësirë të tjerëve të cilët janë në linjë duke na pritur, të jemi të paktën në 2 apo 3 minuta të jemi në gjendje të themi mendimin ton, sigurisht të pacënuar ju mund toni çfarë të doni rëndësi ka që të mos fyeni persona të cilët janë të tretë pra në këtë diskutim, po gjithashtu të truani etikën televizive. Mirpresim një tjetër telefonat, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, cili është mendimi juaj për temën, flasim për opozitën dhe për protestën e saj gjatë ditës së dieshme. Po, tani protestat dihet që janë normale, varet si marrin protestat, edhe duhet të kuptohet edhe një diçka që nuk duhet të merret vesh se për çfarë arsye protestuan njerëz. Nuk e morë vesh. Po, protestuan nëse nuk keni ndjeni për largimin e ministrit Brendshëm Fatmir Xhafaj pas publikimit të audiopërgjimit të Partisë Demokratike, për cilin pretendon se vëllai i Fatmir Xhafajt përfshihet në një bisedë për trafik droge. Po, të kuptova. Dëgjoj, se më pëlqeu shumë ajo nenja që foli që parë, domethënë sepse ajo ishte shumë optimiste. Si foli, domethënë. Ishte optimiste madhe shumë, ajo se i kapi gjitha temat, jo mori lek luja, mbushi xhepat dhe iku, thot luja. Mos ja ka dhënë që qeveria lekë plus që të rrinë një krah të mbaj krahun e dikujt aty në politikë, domethënë kësik majtas apo djathtas, çfarë këto jo kështu, po ashtu, jo moral, jo stër morali. Tani unë nuk arrit të kuptoj diçka, ç'lidhje ka morali këtu? Ç'a morali? Për ç'a morali flasim? Se ajo s'ka problem, nuk ka faja nenja, se ajo mund të ketë mbajtur dhe Tije nuk ka dalë në proteste, ka mbajtur fëmijët e Saljanit edhe fëmijët e Gridës, ka qenë dadua e atyre fëmijëve, dhe nuk ka dalë ajo, se ka qenë në zënë, ka pasur punë. Të mos merremi me dali flasim për moral, flasim për moral. Më vjen për të vjedhur kur gjë gjëra të tilla, moral.
Kush ngrihet? Ngrihet Partia Demokratike, flet për moralin që do t'japi Xhafa Doreqa. Se kuptoj këto, nuk ka arrit ta kuptoj. Po ti zësh me radhë, çfarë kanë bërë këta që ngrihen, këta moralistët e mëdhenj, në të kaluarën, pavarësisht se ne themi çfarë do bëjmë, nuk diskutohet. Po çfarë kanë bërë këta në të kaluarën, kur në trotuaret e bulevardit qendrës së Tiranës janë gjendur njerëz të trirë nga plumbat të vrarë. Edhe nuk ra njëri Doreqe, tani unë, edhe plus gërdese, plus që të më të skandale që kanë bërë njëra me tjetër. Vri Azemin e sot e ka vrarë Fatos Nanoa. Vri atë tjetër e ka vrarë ai, duke akuzuar kundërshtarin politik, edhe dalin ta në afton për moralin. Tani kush janë ta? Cili janë ta? Për një parti horras. Ajo është parti e horrave. Partia Demokratike që lindi për të shpërnë Shqipërinë drejt Europës, është kthyer që në 92-shin një parti horras. Se i vranë ata në Shkodër për të ardhur në pushtet. Ata 4 në Shkodër në 92-shin. Se ti ke qenë i ri atëre, edhe unë nuk e di a e mban mend se je gazetar dhe ke qenë je i ri në bosh. Po ata që u vranë në Shkodër, ata 4 që sot i kanë bërë herë të demokracisë, i ka vrarë Saliu me UTP-n. A dëgjove? Ai që dele e na flet për moralin aty. I ka vrarë ai. Dhe mos temi me atë hoxhën dhe atë... Të falenderoj se... Që stuket në atë pjesë, rëndë si hoxhën, që të tjere të rrallë Ardemin, atë tjetrin në ka i Rovdashin, e të qikë në rrallë. I ka vrarë Sali Ram Berisha. A i ka vrarë. Faleminderit për mendimin që ndave me ne në studio me të gjithë teleshikuesit. Kërkoj mirëkuptimin e telefonuesve të tjerë që të mos merremi me mendimet që jep njëri apo tjetri, secili ka drejtën e vetë të menduarit, prandaj jemi në demokraci dhe sigurisht edhe të shprehurit të asaj që mendon. Merremi me thelbin dhe me atë se si ju e shikonin protestën e dieshme të organizuar nga Partia Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët. Zoti gazetar gjithë, a dëshirë puna herë? Po. Se hajduti ka hajduti. është nëmi ke punër, da Sali Berisha aty, me të musën dorë, garoshi pa dhe ishë demokratike, është turpi mëj masi botës o zotni. Një, e dyta, ato që ka bo Lulzim Basha, ai horri, ai maskaraj, mutin parë për shprehen, të lutem. E deleset aty, podium, pikë torbe nuk ka. Ai dhohu 4 veta mes bulevardit, a nuk ka torbe ai vëti vodhit rrugën e kombit, pa nuk ka torbe ai faktur sa gjykata, vazhet ketë gjykata prokuror, ja rëfej qef ati, ai do lidhe për të punë heka, për të punë më nga burë. Që ka bo familje Xhafa? 2 muaj që ka bo? Familje Xhafa njëri më i shkëllqyr që ekziston në Partinë Socialiste. Ai po të tonë jesë zëvërish polisin, e në brava i qoftë, e në nuk ka birë nëne me hek ato. Se jemi nga populli socialist që i dali për bala tje, e në e shoftë. Ai si mate të mushe dje, Sali Berisha, ai garoqi, si mate ndorë, pa pikë torbe të mushe, nuk kishte torbe e dikë aty. Ata ai karon, nuk merret për shtetin në dhunë. Ai gazetari që u vra tjetje, ai nuk e ka vra polisi, se duket aty në televizor, ai ka vra hekat, që vëtë e hoqi hekat një para kryeministrisë. Edhe i qëri para policisë. Të lutem shumë, boni tamam politike e shtetit, meri me hallet e popullit, mos meri me halabaqet. E qartë. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni me mendimin tuaj. Mirpresim të tjera telefonata, ju lutem respektoni etikën televizive pasi në të kundërt jemi të detyruar të ndërpresim menjëherë komunikimin dhe pse jo të merren edhe masa të tjera ndaj atyre që nuk respektojnë së pari këtë program, po së dyti edhe teleshikuesit që na ndjekin nga shtëpia, që sigurisht mund të jetë me familjarët, me fëmijët, duke qenë se jemi në një orar relativisht që ndiqemi nga të gjithë. Mirpresim një tjetër komunikim në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Zotëri, mendimi juaj për protestën e djeshme? Unë desha të thosha këtë. Po. Që dhuna që përdor kjo opozit në parlament, në kundërshtin e parimet parlamentare, ju kthye në bumerang për vete dhe do vazhdoj t'i kthehet. Po. Ajo është mbushur me revolucionar primitiv, që nuk njohin parime principe, që nuk njohin se çfarë është
revolucioni dhe çfarë është demokracia, Po. por gati 3 dekada nga njerëz të cilët nuk e meritojnë ta udhëheqin sepse janë të paditur për këto punë, detyrimisht do të kthehet në një bumerang të tillë ku në esencë, në brendësi për të marrë pushtetin ka dhunën dhe jo demokracinë me mendimin ndryshe, me institucionalizimin e fraksioneve, sikurse vepron PD-ja gjithmonë. Po. Dëgjoj të lutem, Einsteini i madh ka thënë një fjalë, që nëse bën gjithmonë të njëjtën gjë, do të thënë në kuptimin që siç bën PD-ja, që mbas çdo humbje ja hedh fajin të tjerëve dhe nuk largon ata që humbasin, pra në qoftë se bën të njëjtën gjë dhe pret rezultat të ndryshëm, atëherë duhet të ndryshosh vetë. Pra edhe demokracia nga këta mendimtar ka dalë dhe këta nuk ndryshojnë vetë, janë të njëjtit persona, ja u tha edhe Eduard Selami, edhe ai oratori nga Kuksi, që për mua ishte shumë i përgatitur, ja u tha sot që juve tha duhet të largoni atë humsin. Pra, PD-ja ka një problem që unë nuk jam militant, sepse nuk përmbaj në një lloj tesër partie, po flas për interesat e kombit. PD-ja ka një problem, nuk i rikthehet vetes për të bërë parti me parime dhe principe, dhe derisa të ketë këto probleme dhe qeveriset në Shqipëri do jetë të dobta. Tjetër, ajo nuk lufton pa ndëshkushmërinë. Po. Dhe këtu është faji më i madh i saj. Pra, ajo nuk kthehet në një parti me parime dhe principe dhe të thotë që kush ka mbajtur, kush është akuzuar, të lirohet nga funksionet, bile të heqë dhe imunitetin, siç e bëri Saimi Tahiri, dhe të paraqitet pranë drejtësisë. Pra, imagjino sa njerëz të implikuar ka ajo në krye dhe në ato do të bëj ta shquajt një revolucion demokratik, që faktikisht, siç e thash në fillim, se tani do ta mbaroj, nuk ka edhe revolucion dhe demokratik. Se çfarë janë këto dyja, ka mundësi që unë t'i shpjegoj për publiku në njëherë tjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë e këtij emisioni dhe që respektoni hapësirën kohore të vënë në dispozicion në mënyrë që të kenë mundësi edhe të tjerët të komunikojnë drejt për së drejti në këtë program. Protesta e Partisë Demokratike shikues të nderuar gjatë ditës së dieshme, pra siç e keni parë, pati disa raste incidentësh, ka patur reagime edhe nga ana e forcave të policisë dhe ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, por që sigurisht i gjithë lufta apo pas protesta është bërë në një farë mënyrë në rrjetet sociale me deklarata, kundër deklarata, ironi dhe debate. Mi presim një tjetër telefonues, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Zotëri, mirëmëngjes, cili është mendimi juaj për protestën e djeshme? Mirëmëngjes. Mendimi jam për protestën e djeshme është po du të ju kritikoju si media, edhe praktikisht televizorin tuaj. Tana herë tjera keni dhënë numrin e përcaktuar afërsisht. Pse dje nuk e keni dhënë numrin e demonstruesve që kanë marrë pjesë, apo pse ishin pak? Ta jap përgjigjen tani apo e do në fund? Vallai, kur duhesh ndash? Atëherë, përmes pamjeve, besoj e ke parë dhe kemi qenë qartë gjatë gjithë ditës së dieshme, gjithë kolegët tanë kanë qenë shpërndarë në për gjitha pikat kryesore të Tiranës kur është zhvilluar protesta. Nuk ishte një numër të saktë, por pamjet besoj i keni parë, kanë folur vetë, kanë qenë gjatë gjithë kohës lajm, pasi ne nuk kemi parti politike që ta dimë se sa vetë na kanë ardhur sot në protestë. Televizori ju rreth, dakor, televizori ju i rreth ja ka dhënë përcaktimin. Sipas partive politike. Pikisht, për përgjës keni ona si farë... Sepse dje, asnjëra nga forcat politike nuk i hyri debatit të numrave. Mirë, me gjithata nuk parën të i fort aja punë, se u duk aja, se e pa me. E pa me atë. Por, unë nuk di se çfarë rezultatet zirë e basha, dhe të me qirët. Qirët edhe kur gja nuk banë. Unë me ba me kënë si a i ku natën, nuk rikë të partijet, përde sa i ku tanë ata kryesorët e Partisë Demokratike, e peqën skëtër Partisë Demokratike, te u gjithë një më tepër. A i po jepnim Ramës, edhe në qësa me gabime Rama ose qeveria Ramës e Partisë Socialiste, a i po jepnim më tepër më rritë. Tuk kam i famënimit. E dyta, edhe përsaj për këtë asaj,
që ata banën i farë revoltet, revolt është aja. Nuk është i gjë demonstrat. Demonstrat me shku me lanë kytë, unë aty mu përgjak, me hjek hekrat. Me shku me hinë ministri, qa me banë ministri unë? Me shku me kap gjatën, me kap përfytit me që gjash, për qa? Atër asi. Atër kjo ka me si me kënë punë luftlas, ashtë. Tim bjerë mu për të bje ty. Edhe Partia Socialiste ka simpatizanteve të mërzati. Po. Edhe ata i kundërvejnë Partisë Demokratike. Pse ata? Për te sa i milion shplak, a i mori Partia Demokratike, e 420.000 mori vetëm Partia Demokratike, Partia Socialiste mori 1 milion. Si ka mundësia me ba popën tonë për vetëm, vetëm për thotash popën me mua? Bashkë me LSI-n, a? Pësoja i mori 1 milion vota bashkë me LSI-n, që t'jemi qartë. Bashkë me LSI-n? Jo, LSI-a kene nda, me nuk ka hinë koalicion me palazjeveve. Nda, kjo djetë publikisht. Koalicioni është bërë me 1 prill zotri të vitit 2013. Zgjedhjet kanë qenë në maj apo në qershor, mos gabojmë, kështu që koalicioni është bërë para zgjedhjeve. Që mërë 74 vota Partia Socialiste. Megjithatë, nuk bëhet, kjo është i luft. E dyta përsa i përket gjaps. Po? Në falë se 5 gjaps, i vetëm 1 minut, dutëm. Po? Gjapa nuk përbajnë në rast se jeton me te, hane pin me te, se ha vetë me grua me fmit mi shpi, atëra manë përgjësi dhe t'japin automatikisht, jam dakord më në ndëreken. Se është implikuam, po përde sa vlajën shpit vete, që adun që bënë të ne, që bënë të ne, fare fisi, te këna thonë në shqiptarë, s'ka fis pa i pis, se ka njës shumë, fare fisi. Ata, a i banë punë e vetë, faj ko aj, se në që se zilë dhe fakt, jam dakord. Përsa i përket Sajmir Tahirit... Shkurtimisht zotri, po? Po, edhe këtë. Sajmir Tahiri është i nalumë në shpi. Unë nuk e di nga në medjeve që ka një fakt. Kom pa në opinion televizion që ka pyet direkt atë hetuesin e Italisë, ka thonë nuk ka përmen emni Sajmir Tahirit. Si ka mund të jetë arrest shpijet, pa kur i farë protestet. Edhe dërgjumi vojtë të Partisë Demokratike. Ata di 2013 në flasin sëtë. Për që e bojnë këtë vetëm për mos integrim në bashkimin Evropian. Nuk e do të mirë në popullu shqiptar a i Lërzim Basha. E qarë, zotri. Faleminderit. Falenderojmë zotrin që ishte me ne dhe që diskutojnë në studio në lidhje me protestën e opozitës, për të ndalur vetëm 20 sekonda tek ajo që tha zotria në fillim, që ne nuk dham numrin e protestuesve ndryshe nga rrallët e tjera. Ne nuk kemi parti politike që ta dim se sa protestues kemi thirrur apo na kanë mbritur sot në proteste. Vetëm gjë që kishim në dorë dhe që kemi bërë, kam përshtypjen në mënyrë më të mirë të mundshme gjatë gjithë ditës së dieshme ka qenë transmetimi nga çdo cep i protestës me pamje edhe me dron për ta treguar më qartë, ndërsa debatet e numrave nuk i kanë hyrë as partitë të rrallë. Rrallë tjera kemi dhënë një numër sepse kështu deklarojnë nga parti politike, këtë rrallë partitë pra kanë zgjedhur që të mos flasin për numra, puna e tyre sepse kanë marrë një vendim të tillë. Shkojmë tek një tjetër telefonues, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Zotri, mendimi juaj për protestën e dieshme? Përshëndetje. Përshëndetje, po të dëgjoj. Desha të flisja pak në lidhje me atë kryetaren e LSI-s kur flet për këta fukarinjt. Tani populli nuk është qor. Ajo le të deklarojnë qa pasuri e ka dhe ku e ka dhe nëse i ka ardhur. Po. Ajo kujton se nuk i di njerëzit. Një pallat që është bërë këtu të Unazere të Urelanës, po? Nënt kaq e ka bërë Ilir Meta. Po. Ka një vila në Gjiri Lalësit që kushton një 3 milion lek, euro. E shtëpit e kodrë djelit e blokëve tjera. Përse fletë për fukarinte? Për që fukarin fleta? Apo fletë për atë video 750.000 euro? Nuk i di populli këto. Populli di dhe atë vrasje në 21 janari, që a i ka dhënë mendim atere kur ishte në koalicion. Prandaj mos dalë atje të bëjë rëmujë. E kanë kthyer parlamentin në Qënhan. Po. Kur mendojnë vitën e kuvendit njerëzit u dritët lesht e kokës. Turp.
Edhe ai gullofi atje në presidencë, thot, bëni si themone, më bëni si bënjun. Turp. Mirë, e qartë. Edhe dalin ndjekin një kriminal aty që vjen era gjak, një Sali Berisha, që ka vrarë sa i ka dashu qefi. Një kriminal. Që populli e di çka e që ai njeri. Mirë, e qartë, zotëri, unë të falenderoj që bërë pjesë këtij emisioni për ditën e sotme dhe që dhe mendimin tënd në studio. Flasim sot për protestën e opozitës, po gjithashtu edhe për temat të tjera të cilat keni dëshirë të ndani apo të diskutoni së bashku. Sigurisht mi presim edhe problematikat e ndryshme, shqetësimet të cilat dëshironi të bëni publike dhe pse jo të keni edhe një zgjidhje përmes publikimit në Report Televizion. Shkojmë tek një tjetër telefonues, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, zotëri, mendimi juaj për temën. Përse përket asaj temës që keni vuar aty, a jeni dakord me mënyrën se si protestoi Partia Demokratike? Unë mendoj që protestat duhen bërë, po kjo protestë që ka bërë Partia Demokratike dhe që organizoi Partia Demokratike nuk i ka pëlqyer jo vetëm unë për mendimin tim, po shumicës absolute të shqiptarëve, se ju keni bërë një sondazh, unë kam parë sondazhin aty që keni bërë ju si televizion. Aty sondazhi dhe 87% me dikur 10% që kanë qenë dakord që ka arrit qëllimin kjo protestë. Kjo protestë ishte e organizuar nga Partia Demokratike dhe nga LSI-a qëllimisht është bërë kjo protestë kundër ministrit të brendshëm Fatmir Xhafër për të penguar negociatat pikërisht në momentin më kritik. Në momentin më kritik të vendit tonë, që asnjëherë nuk kemi pasur këtë shans për afrimitet me Bashkimin Evropian. Asnjëherë nuk na është dhënë ky shans gjatë 27 viteve. Ishte mundësia më e mirë, më e bukur, që kjo opozitë për herë të parë të tregonte që ishte advetare, që ishte kombëtare, që ishte për popullin shqiptar dhe jo për partitë politike. As për Partinë Socialiste, as për Partinë Demokratike, po të ishte vetëm për vendin tonë, për popullin tonë, për herë të parë që t'i hapes dritë e jeshile, sepse me hapjen e negociatave, me hyrjen e negociatave me Bashkimin Evropian, ata e din shumë mirë opozita se nuk janë budallënj. Unë nuk i cilësoj budallënj, po i cilësoj të qëllimshëm opozitën. Edhe sikur qeveria të kishte gabim, edhe sikur ketë gabime, në këtë pikë duhet bindet dakord kjo opozitë. Nuk e di, a më kupton, a më ligjon. Po, e qartë, të kuptoj shumë mirë. Duhet bindet dakord për vetëm të rast, nuk duhet ta çonte në një protestë që për mendimin tim ajo po t'ja hysh, ajo protestë ishte edhe qesharake, ishte, domethënë, mori edhe disa përmasa dhune, sepse ishin organizuar kundër forcave të policisë, kur nuk munduhet, ku ka njëri në botë, të gjuhës i kundër forcave të policisë, të stemve të forta me gur, edhe policia të rritë të shikoj ty se si gjuhën të policinë. Edhe ai ku e redaktoi gazetës Rodës që na u hoq sikur ishte viktima e asaj proteste, unë them e kam parë gjallë edhe ke televizioni juaj, se sa agresiv ishte ai kundër forcave të vendit. Po ku ka mundësi më burrëllao? Edhe të dalë se pastaj thua që më gjakosën policët, ku të ka parë gjallë me kamerë me gjithë, pra kjo tregoi që opozita humbi shansin dhe humbi shumë pikë në këtë rast. Inshallah vendin tonë, inshallah europianët nuk kanë nënt e kësaj opozite, të mendojnë tamam si është për menduar të hapën negociate për këtë vend, edhe kjo opozitë nuk e di se si do përfundojë, se si do shkojë, unë nuk kam shpresë, edhe kjo opozitë duhet të fraskohet, të rigjenerohet shumë shpejt, sepse duhet një opozitë të jetë e fortë, e mirë për një çdo lloj qeverie, sepse nëse kemi opozitë fortë, kemi edhe qeveri fort. Faleminderit. Kjo është kryesorja. Faleminderit. Faleminderit ju dhe juve që bëhet pjesë dhe që diskutuat ndatë mendimet tona me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat, me qenë se jemi tek fundi i pjesës së parë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Zotri, mirëmëngjesi, mendimi juaj për temën. Urime për emisionin. Faleminderit që u bët pjesë. Lidhur me protestën e opozitës. Po. Djeshme ishte protesta e babaneve të opozitës, për të cilët me njerëzit e inkriminu duhet të arrijnë pushtet me dhunë. Po. Arsyeja se babalja do me thonë, me sa kemi pa në televizore, se unë s'kom qenë atë ka i sesion për ati veni. Po. Por me sa të thonë televizioni, informacionin i dënu drogagji, do të thotë që edhe Partia Demokratike merret me drogagjit, me njerëzit e inkriminu.
Edhe me ato të të arrin pushtet. Lidhur me plagosin e ati gazetarit, unë e kom pa ajo plagos nga stela e rjeta që tishtë aty dhe i ra kokës vetë me dorën e vetë e gazetarit. Do të thotë që gazetarit, unë e di që filmojnë edhe vrojtojnë, jo të hekin rjetën për të hyrë në kryeministri, që se të boni të vrisin Fatmir Xhafën atë ministrin e mbrojtshëm, i cili e sfidoi para 2 ditësh kryetarin e Partisë Demokratike që i thanë, qoftë del e vërtet videoja, unë jap do heqen. Nëse nuk del e vërtet, përndryshe do ta jepni ju kryetarit Partisë Demokratike dhe për mendimin tim personal e ka sfiduar totalisht. Dhe e dyta, më vjen keq për atë LSI-n me thënë drejtën, pashtë kanë të ndisur dje kur nisë nga LSI, nga ajo selia, nga obori i LSI-s. Merdi shumë keq do me thonë se aty nuk ishin as qatë themon dëshi, si kur ishin za njere që të shkoni për të blej qumësht, për të aqu këlemoja do me thonë, ka të ndisë totalisht. Dhe për ato më vjen shumë keq për atë LSI, ma vjen shumë keq dhe me thonë, sepse ajo ka qenë njësh me këtë pushtetin e soqëm. Mirë, të falenderoj zotri që ndave me ne mendimin të në lidhje me temën, do të mirëpresim edhe telefonatën e fundit në studio për para se të shkëputemi për një hapësirë publicitare, diskutojmë për protestën e opozitës, përshëndetje mirë se erdhët. Mirë, zotri. Mirë mëngjes, zotri, mendimi juaj për temën. Po. Tra gjërë që përdëson për demonstratën e djesën në Tiranë. Po. E para i herë për Partitë Demokratike që nuk ka faqe, nuk ka i njërë që të delë aty në mes të poplit, kur poplit e di fa e mirë, se ku se Sali Berisha, që në 26 maj të 96, kam tërë jantar komisionin e Partitë Demokratike, edhe në në tre pandut votimet fare, në 3 mëzite, Partitë Demokratike shpazë fiktore e zjedhët, në 26 maj. Po. Ta mëmë që ditë e sotë. Edhe, kështu që në 97 batoj, filloj 97, filloj pushka, filloj sot e kësaj ditë, Sali Berisha i frenë shqiptarë o burra kap dhe armët. Pa tik tërë. Nuk e di jam gjonë. Po, të dëgjoj. Kështu dhe. Ta që vjen që Lulzim Basha më qëri dohën e vetëm fali për shpehin, me vjedhën e 250 milion euro në rrugën e Kambit, nuk u paraqit para drejtorisë, gjykatës. E treta, Sali Berisha që i tha prokurorës për gjithë drejtuesit prokurorisë shtetit shqiptar, i bëni lavire, nuk i zbatoi urdhën e prokurorisë për arrestimin e atyre që zgasin automatik në popull. Edhe pati këto dhe sot që mi let, edhe ata 5 veta që vete shikrojnë në ne. Nuk e ti a kupton të popull që ka bënë bëja. Në kaq, u përshëndesë ju për emisionin. Faleminderit që bët pjesë dhe që diskutuat me ne. Ndëruar të rishikues, ka qenë këto telefonatat dhe mendimet tuaja për këtë pjesë të parë të emisionit. Të ritakohemi me njëherë pas një hapësire të shkurtër publicitare, mos u largoni nga Report TV. Emisioni së bashku shikues ndëruar në transmetim të drejt për drejt pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare, duke mirëpritur tashmë telefonatat tuaja në këtë pjesë të dytë për temën e dakord me mënyrën se si ka protestuar Partia Demokratike gjatë ditës së dieshme. Besoj që përmes gjitha mediave ka patur një pasqyrim të gjerë në mënyrën që ju të kuptoni se çfarë ka ndodhur në të vërtetë në protestën e thirrur nga opozita për largimin e ministrit e brendshëm Fatmir Xhafaj. Mirëpresim të gjitha telefonatat tuaja në këtë momente në numrin i cili është i afishuar poshtë ekraneve. Mirëpresim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Përshëndetje, zotri. Dgjoj. Po. Jam prej parë, jam në moshë 85 vjetë dhe dua të shpreh. Fatkeqësi e këtij kombi ka qenë 1944 që ardhë me pushtet komunizmi. Dhe tashi i la këto të dyja partitë janë të asoj, tjellat e saj. Dhe këtu për të paru demokracia do t'jetë shumë problem, të mendimin tim. Dhe këta që flasën, kështu, unë nuk jam në asnjë parti, drejt me thënë, se jam edhe i moshuar, po një gjë të dish,
të tërë këta që flasën janë tipat e servilizmit. Do më të ndaqga e majta, ndaqga e djata e kejkoj metet të djata, po s'kanë të djata. Prandaj, unë kështu them që ky vend do të jetë problem për të bërë, do më thënë vend i saft. Mirë. Ka që shumë. E qartë, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni dhe për mendimin që ndave me ne në studio. Mirë presim të tjera telefonata. Përshëndetje, mirë se erdhët. Të lutem uli pak zërin në televizorit. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, cili është mendimi juaj në lidhje me protestën e opozitës? Të them të drejtën, alo. Po, të dëgjoj mirë. Mendimi im për demonstratën e djeshme, mendoj që ishte një demonstrat e pa qëllimt. Po. E pa qëllimt dhe nuk kuptuam përse u bë. Në rast të parë, gjafa s'kapse të dorëhiqet. Edhe po e porosis nga ana ime kështu si qytetare, të mos e bëj më atë sfidë, të qëndroj në pozita. Policia dje ka respektuar përshëmbari. S'ka ku shkrim të mirë se ka respektu dje. Atje ishte një pjesë edhe atyre njerëzve që po marrin parat, që kanë qenë të burgosur të gjithë. Që kemi punuar një jetë të tërë për ata ku kanë qenë në burgje për t'i ushqyer. Nga një ditë e 2 ditë pune në muaj për t'i ushqyer. Dhe sot blerin të vrasin njerëzit. E të gjuajnë me hekura e me gurë me çfarë kanë në përduar. Në qoftë se ikën në gjeta, të iki në Rama. Sali Berisha ju tha një laf atyre, do t'u japim lekët. Por lekët për jetë Rama. Gropat e Saliut për imbush Rama. Dhe po le pensionistët pa lekë. E vuajnë. Vetëm të bëj qefin atyre. Pa shikoj mirë këtë që po bënë. Mirë, e qartë. Nuk është i drejtë. Po. Faleminderit. Sa për të gazetarin, që është vrarë, shikoje një mirë atje në kamera. Po. Që s'ka pasur aparat në duar. Po ka darë demonstru si rregull, se i ka duart e lira që do të mbrohet kur i bie hekurin në kokë. Po, e qartë. E qartë, zonjë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne dhe ndavi mendimin në lidhje me protestën. Presim të tjera telefonata drejt numrit i cili është i afishuar edhe pse pjesa më e madhe besoj që tashmë keni të regjistruar në aparatet tuaj celulare pasi jeni telefonues besnik të këtij programi. Shkojmë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Po, si keni një? Përshëndetje. Përshëndetje. Mendimi juaj për temën? Mendimi jem për temën, falenderoj një zonë parë si përmeni moralin. Dhe të vjen keq kur moral të bajnë kategoria njerëzve si nemen partis kanë mohua besimin të Zoti. Dhe po këta njerëz që nemen partis kanë prishtë institucionet e fes, sot në thojnë mos veproni si në ko të nverhogjës me u denua vlau për vlau, pse vlau u merë ka me drogë. Se vlau merret me drogë, nuk mund dënohet kur i shqiptar nëse vërtet nuk ka implikuar. Po se vlau të merret me drogë dhe të kenë forcën e mbështetjen e kryeministrit vendit dhe po ashtu, kryetarit e ministrit policisë, kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Është një ngjarje e rëndë për çdo njeri që ka vërtet moral dhe do të rrit fëmijë në këtë vend. Është një ngjarje e rëndë për çdo njeri që ka i fije fytyrë. E nëse dikush thot, kur njeriu flet, është i djathtë apo i majt, se me kënë gjatë do të qoshim, thot dhe ne të majtit, kushdo kjo është i djathtë dhe i majt, si qohet për një hajni me mbrojt qeveritarin e vetë, aja është hajnë për vedin dhe i moralist për vedin. Një familjar i rregullt nuk mund menojnë kur, dhe nëse dikush vërtet thot, a janë dhe kënej hajna, shqiptar dhe popull, në çdo herë për hajni dhe për krim bashkoni ju bashkë, dhe mos quni a janë kënej, a janë anej, po bashkoni ju bashkë, sepse vërtet dhe fatkesisht është një ngjarje shumë e rëndë dhe jo vetëm kjo, po janë të shumta, dhe dikush e përmend shprehjen babale. Unë e di se babalja nuk ka shembull,
Po Babali është një njeri si nuk mrohet nga ministri, dhe është një bandë në vedin, jo ajo ministrit, se banda e ministrit shkon si turist në Itali. Dhe fatkeqësisht Babalia mbetet njeri i shëmtuar, ku për çdo shqiptar i tillë do të jenë, po në Shqipëri drejtojnë bandat zoti gazetar. Dhe një gjatë kërkoja për lidhje me ministren e arsimit. Të lutem për të diftuar realitetin se me çfarë bandet, me çfarë prostitutash është ministria dhe qeveria sotme të jeti pyetjet e mësimit të klasës 5 si janë bërë parvje. Të gjitha që jeni gazetar dhe nuk keni pse me kanë kraj qeverisë, të gjitha të nepni dhe të shohin shqiptarët çfarë pyetje shu kanë bërë klasë 5, 11 vjeçarëve, dhe disa nga pyetjet janë kanë shumë afërse dhe me i bë për një moshë shumë të rritur, dhe jo për një moshë 11 vjeçare. Si gazetar, si njeri si është dhe të kërkosha, të nepen pyetjet që janë bën nxënësve në ditën e pardjeshme në çdo shkollë të Shqipërisë. Të shihni realitetin. Ta sqaroj me që hape. Të shihni realitetin e hillur. Ta sqaroj me që hape këtë temë. Si janë bërë pyetje se s'po e kuptojmë, si orë mësimi, pyetja zoti gazetari ja u bë. Më duket pak e çuditshme, të bëhen pra të njëjtat pyetje në gjitha shkollat e Shqipërisë, më duket pak e çuditshme, për çfarë bëhet fjalë? Po, lutem, kanë pas vetë një herë si klasa 5, fillon napi një provim. Në provim kanë pas shumë pyetje dhe një nga pyetjet ka kanë, sepse jo mos ta thonë dhe sa lexoni dhe ju, çfarë lloj seksit keni bë? A keni bë kështu, ashtu apo ashtu? Fëmijëve 11 vjeça. Dhe përgjigja pas ka kenë nga institucionet si nuk në lejon Evropa nëse nuk bëjmë dhe të lloj pyetjesh. Bëhet fjalë për fëmijë 11 vjeça. Në fakt, ky qenë ka një rast i rënd në kufijtë e skandalit, nuk e di sa qëndron dhe nëse nuk ka ndonjë interpretim. Të lutem nëse fjala jame nuk qëndron, unë jam gati të përballem me çdo ashtu. Po ti merr pyetjet mirëqena. Po, merr pyetjet mirëqena dhe kaloj sikur i kanë bërë ata, se pyetjet janë kanë për marrë Shqipërinë njësoj, kaloj në ekran televizorit dhe këta shqiptarë si mbajnë moral me të pa moralshëm të kthehen dhe të napin përgjigje mua në një ditë vazhdim. E qartë, zotri, unë të falenderoj shumë që e diskutove dhe që e bëre këtë temë problematikë. Në fakt nuk e kisha tek dyshimi i fjalës suaj, po ideja është se në çfarë konteksti ka qenë pyetja, sidoqoftë nëse është e vërtetë mbetet në kufijtë e një skandali ku çdo institucion që ta ketë bërë, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijë të moshës 11 vjeçare. Megjithse prap po e them, unë nuk e di se për çfarë bëhet fjalë, mbetet për të parë se në çfarë konteksti dhe si janë të ndërtuara pyetjet apo se për çfarë ka qenë e gjithë biseda. Gjithsesi, e lëm për momentin këtë çështje për të rikthyer tek tema e ditës së sotme, diskutojmë për protestën e opozitës, mirëpresim telefonatën e radhës. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri, mendimi juaj për temën. Mendimi im për temën. Greva që është bërë dje, ka pas kauzën e saj, normalisht ka pas kauzën, dhe ka shumë kauzë aty, po greva bërë normalisht, greva, protesta. Protest, se greva, se edhe greva mund të thush, së shpërnden. Greva është nese, e qartë, po? Po, i ka gjitha, mërënda, ja. Protesta o bëhe qëtë, nuk ka probleme. U banë që probleme në fund, pasi që i ka loja këto. Mos të rritot asnjë nësa përsa i përket. Më njësit brendshën, a dhe bëj dërheqin, ose dhe bëj, dhe babale, nuk ka aty. Aty ka një diçka që tjetë një ministër Europian me marrë një diçka të vogël dhe kishte bëdërheqin. Jo, ato janë që të trana. Dhe aty po tek skandali. Po. Kuptove. Dhe aty është bërë kauza vetëm për ministrin brendshëm, nuk është bërë kauza për të marrë qeverinë. Qeverinë e di vetë qeveria, dhe ta shikoj, dhe të bie vetë, dhe të kuptoj vetë, nuk e di. Si është. Po aty po lundrojnë në ajër, jo në ujë, as në ujë as kërkun, për në ajër, nuk e di. Nuk janë as në tokë as në qiell. Të po i bujmë ne si popull, normalisht. Dhe probleme shumë të rëndësishme ka. Nga më të ndryshme. Dhe e para dhe dyta papi turpi nuk pranojnë faktet. Dhe ai thotë ministri brendshëm thotë që on thotë do të bëj dërheqjen kur të dalin provat. Po jo, të thotë provat, si të kanë provat? Provat do të jetë dy persona që të flasin njëri me tjetrin aty, edhe provat bazën. Jo, provat marrin kaset aty dhe nuk di çfarë zonë që atje. Po. Nuk kuptove? Po. Është e qartë kjo, zbat fjalë. Veç kush ta hajë kot. Mirë.
Tu ka, në falë, më sonë e pritë, se më përdollëm shumë që ta ka Po, sigurisht, nuk po ta ndërpres, po të konfirmoj atë që po thua. Po, ma thuj, qatë dhe që të thush. Jo, thjesht po konfirmoj atë që po thua ti them, pa mera ku në vazhdosh, po më thuaj. Po, unë po flasë normalisht, edhe po edhe gjitha ka disa gjëra aty që klasin. Kush të bëjë ofendim aty për mendimin tim ti mbylli telefonin e zotëri. Në mënyrë më absolute. Kujtë të qofte, ofendim e s'ka, sepse nuk mund të defendojsh një njëri të thjesht. Po e qartë, rikthehemi tek tema? Po, tema. Nësa tema, dalin disa thonë që është bë greva, është gabim që është bë greva, jo, banë bile bashkimi Evropian bëhet më mirë se të bëhet greva, sepse ka pasërtijet. Po. Greva, pas pat pasërtijet aty hynë një klap tjetër. Nuk mos të lodhë asë një njëri që po thotë që po pëzëllon atë, që e thonë, hapin e negociatër. Jo, njërë absolute, jo. Aty të thotë që po punojnë, edhe bravo i qoftë opozit, bravo i qoftë mos thotë është njëri që nuk punon opozita po punon. Ja hoq 4 deputet, i hoq 4 bashkiak, i hoq edhe tjetër një kuti e ka atë ministrin e brendshëm e ka është e rëshfije, zëdëri. Po. Në opozita janë, në gritet e opozit janë, edhe ky atje është, mos ki maraks, do i vijë rralla. Mirë. Do i vijë rralla shumë tjerëve, ndotë edhe nga në opozitse, nuk për the. Edhe aty, i shau dhe atën lisë. Në shkatron jetën. Po, e qartë, zotëriun të falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni dhe që diskutove mendimin me ne. Sërojmë për publikun që greva është kur një organizat politike, një grup persona shqendrojnë pa ngrënë për një afat saktuar kohor, pa u plotësuar nevojat e tyre, pra dhe nuk dalin nga kjo grevë, ndërsa protesta ishte forma e bërë gjatë ditës së dieshme për gjithë ata që mund ngatrojnë konceptin midis grevës dhe protestës. Mirë presim një tjetër telefonat në studio, cila ka mbërritur. Zotë, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mendimi juaj për temën? Po, politika është imorale. Po? Përse them që politika imorale? Se pa moral shmit bëjmë moral. Të korruptuarit bëjmë të dershmin, hajdutët thot kap një hajdutët. Më vjen keq që disa është mendimin tyre dhe të mos më keq kuptoj, i shikojnë gjërat me syze djeli. Jo, zotris. Ne duhet i shikojmë gjërat jo nga emocionet partjake. Por nga e drejta. Unë do dalë në grevë, do dalë në demonstrat, do protestoj, por do protestoj kur në qoftë se më digjo me vëmendje. Prokuroria do ta zbuloj dhe do thotë që është e vërtet kjo video që kanë zgjedhur PD-ja. Atëherë do dalë dhe do t'i them Fatmir Gjapës, zhduku, nuk mundesh ti t'jesh ministër i këtij vendi. Unë do dalë të protestoj, por nuk mund të protestoj për ata që kanë 27 vjet, që e lanë këtë popull pa bukë, pa ujë, pa moral, që e veshën me zeza, që i morin gjithçka, dhe në fund po i marrin dhe nderin. Përse them që po i marrin nderin? Unë dola për të parë. Ishte një grusht i LSI-s që vinte në këtë miting. A i kuptojnë këta njerës që a i shikojnë që kush kanë, këta janë 27 vjetë që kanë vjedhur, 27 vjetë që kanë pirë gjakun e këti popullit. A ka sy ky popull që të ndjek këta politikanë qoftë të majtë dhe të djatë? Më bër një gjë për shtypje, si nuk doli ky popull që u rrit uji në Tiranë? Si nuk doli ky popull për këtë pensionet 120.000 lekë? Por ne dalim gjithmonë për të mbrojtur vetëm kryetarët e partive, se kështu jemi edukuar, kështu janë edukuar prindrit tanë, kështu po edukohemi edhe neve që po vemi na 50 vjeç. E pa moralshme. E pa moralshme, po ju them dhe njerë ju gazetar. Në emisionin tuaj pash Petrit Vasilin, nuk i erdhi turp që gënjehu. A ju apo dikush tjetër i bëri një gazetar 2-3 herë pyetje, pse u largua aty nga mitingu? Dhe ai tha unë isha aty, jo Petrit Vasili, të kam filmuar dhe unë do t'ja uqjell ju videon. Ju pa mbaruar mitingu, ju erdhët e LSI-ja, ju jeni gjenshtar, ju jeni mashtrus, sepse ju duhet të mbroni ato që keni vjedhur. Është një fjalë e urtë që ka dalë nga populli, kush kel këmbën, kush kuvë këmbën LSI-ja, nuk mbin bari.
Prandaj duhet I vënë gishtin kokës këta politikanë. Ju thatë, e kam dëgjuar te a një report te ju si se 4, më fali se u mora ko, që kjo video ka 3 muaj që në mars që mbahet. Përse u ekspozua tani? Pse nuk mbajnë përgjegjësi ligjore ata që ekspozuan tani? Se kur unë them që mua mu dhet një bandë kriminale, unë nuk mund të pranoj, zotri. Nuk mund të pranoj unë që I kam dhënë votën, ose dikush tjetër që ka dhënë votën kësaj qeverie, që kjo qeveri është kriminale. Sepse po të them unë që është kjo qeveri kriminale, dhe unë jam kriminale që kam dhënë votën kësaj qeverie. Prandaj, unë them, është kjo, dhënja e kësaj videos kishte një qëllim. Dhe qëllimi e di kush është, qëllimi është që ne mos futemi mos marrim në statusin. Qëllimi është që këta të vjedhin, qëllimi është që mos bëhet vetingu. Qëllimi është që këta pinë gjakun këtij populli. Qëllimi është që mos keni ilaçet këta të vdesin këta pensionistët. Qëllimi është që fëmijët tan të shikojnë, të mësojnë nga këta politikanë si vjedhin dhe si rrjetin këtë popull dhe këta janë mësimet. Nuk është kjo, unë bëj dal në grevë, por për çfarë të dal në grevë unë? Çfarë morali ka ai kur ka vrarë 4 veta o zotëri? Prandaj kjo qeveri TV që ka 5 vjet në pushtet dhe nuk ndoli të vërtetën. Kush I vrau këta? A ka fytyrë pymur ti thot këtyre prindërve që u vrava të fëmijëve, që u vrava 4 vet. Protestoj mor zotëri. Dhe ju më bëni përshtypje ngrini zërin se u plagos një gazetar dhe ju gazetarët jeni popull. Dhe në qoftë se ju vini për të filmuar dhe për bravo I qoftë. Por I qoftë se ju vini për të shkatruar pronën publike, turp të kini dhe ju. Jam shumë dakord me ju. Gazetari duhet I japi shembullin e tij zotëri. Faleminderit shumë që bëre pjesë e Në fund fare që dua ta mbyll. Në fund fare dua ta mbyll. Prandaj thash që politika është imorale. Se imoralët I kemi në të gjitha partitë. Lusë Zotit dhe I them nga ati zotris nga Shkodra, po I lusë Zotit, o Zot, hapi syt këti populli, o Zot, largori këta të opozitës dhe të pozitës, që I kanë pirë gjakun këti popullit, lëre të shikojnë ka shqiptarët një dritë jeshile, mase Zotit do bërdor mbi këtë popull. Faleminderit shumë që bëre pjesë këtij emisioni, që ndave mendimin tënd me ne. Jemi tashmë drejt fundit të këtij emisioni, kemi diku edhe të rreth 7 apo 8 minuta kohë në dispozicion, kështu që nxitoni për të bërë pjesë këtij emisioni për të ndarë mendimin tuaja, por numrin që është I afishuar në ekranet tuaja keni mundësi që të jepni edhe mendimet në lidhje me temën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, zotëri gazetar. Përshëndetje, zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi jem për se takon temës dhe protest djeshme. Po? Ajo ishte një revolucion, një protest. Ishte revolucion pavarësisht se ata protestuesit për fat mirë nuk ishin armë, por me ta armë që patën dorë, si kishin siguruar, ku I kanë siguruar ata me fishek gjarë, me kapsola në pëtymuse e bon punë në tyre, por e kritikoj shumë udhëheqjen e policisë shtetit, që I lata policë në të vështërësi të madhe, duke I gjujt me ekura, duke lëshu hekura më shpinë, sepse ata luftojnë për bukën e gojsh, dhe nuk dhanë një urdhër që mas 3 paralajmërime që bëjke policia për protestuesit që mos të sulmojnë policin në një kohë që asë një gjonë nuk ju kanë bërë këta policë, asë kjo më qëronë së tyne protestuesit, asë nuk ju kanë vjellë votën, asë nuk kanë vrarë njerës, asë nuk kanë vjellë, do me thonë nuk kanë vjellë qytetarë, kanë rritë, kanë bërë reforma, sepse këta I konditrua Europa për të bërë këtë reforma. Asë një reformë nuk e ka bërë dirama pa urdhën me Europës. Pra kjo është Europa që e dorë shqiptarë. Pra naj, unë I bëjë thirë shtetit. Edhe jam shumë dakord me 2 parafolse që folën të shfundi. Jam shumë dakord, nuk ju esë asë një presje. Jonë patriot, jonë shqiptare, jonë nanat nërshme. Që thanë, të ketë kujdes e dirama po përkra ata njerës që nuk kanë desh kur pushtet në Shqipëri. Kanë hy burgje dhe për agitacion propagandë,
për të mos lënë shtetin me punu edhe 70% popullit kanë dashur me përmys ata njerëz. Dhe sot Edi Rama i përkraju e pare me thas, kurse pensionistat i kalon me 100.000 lek për 70.000 lek dhe maksimumi me 120.000 lek. Po. Kurse njerëzit e thjeshtë që punojnë fabrika fasonësh, jonë me 200.000 lek mujtë dhe të vjetë pikë për ditë nga ilashin nga helmet që ka fabrika dhe nuk më rësimosh. Kënë kujdes Edi Rama se i ka marrë 1 milion e votën nga ky popull i thjeshtë dhe nga këtë njerëz vujtur. Dhe të ketë kujdes Edi Rama, mos i bajnë të gjithë njerëzit barabartë, sepse nuk oj barabartë ai që s'ka desh pushtet kurt, me ato që ka desh pushtet, ka desh ligje, ka desh drejtësi, ka desh. E qartë, me sa duket ka patur një problem në linjë dhe është reaguar telefonata, mi presim sërish të bëhet pjesë emisionin qoftë se ka dëshirë, ndërkohë do të shkojmë tek një tjetër telefonues i cili ka mbërritur në këto momente. Përshëndetje, mirë se erdhat. Alo, përshëndetje. Zotëri të përshëndes, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Çfarë mendimi ke për protestën e djeshme të opozitës? Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit. Unë jam një militant dhe një simpatizant i Partisë Socialiste. Po të tregoj drejt, kam qenë protest. Po. Dhe pasha që një grusht njerëzish, nuk flasë për se jam militant i Partisë Socialiste. Po. Por flasë kush për na del me protest, a nuk kanë turp këto njerëz që vranë njerëz. Ne jemi shumë të irrituar kur del Sali Berisha aty ai gjakatar. Ta di mirë se nuk ka për të marrë pushtet se të jetë gjallë. Unë s'flasas për Ramën, edhe Rama ketë kujdes se për 5 vjet nuk i gjeti këto njerëz drejtësi, se drejtësi s'ka këtu. Po unë do të them vetëm i gjanë. Po. I lusë Zotit, t'i japi dënim Sali Berishës, mos t'ja marrë jetën, të roj dhe i 100 vjetë, por, t'jeti ngrirë, i paralizum vetëm t'ketë memorien dhe të ngjoj e di se çka bon. Mirë. E qartë, zotëri, Zoti gazetar du të bëj i pyetje ty. Po. Zoti gazetar du të bëj 1 minutë i pyetje ty. Ty si gazetar. I herë ndra parë unë kam kap disa herë dhe bi sinjali. Po. Dhe nuk më dil, nuk më hap telefonin në merë tjetër. Një. Po. Dhe du të bëj dhe një pyetje tjetër. Ti si gazetari nderuar që je, dhe qofshit nderuar gjithë ju gazetarët. Faleminderit. Dhe unë nuk flas për atë gazetari që nuk është bëj punë e mirë. Po, të lutem ma bëj pyetjen se jemi limit të kohës. Me dalë, me filmu, me qitë drejtat dhe apo keni detyrë me vojt me protestu, me hekat e me rraf policinë? Besoj se s'kan nevojë t'ja përgjigje fare në këtë moment. Mirë atëherë, unë uroj ju të bëni punën tuaj dhe atë unë nuk e gjykoj sepse kush i ka ra, a shkopi i gomës policisë, apo i ka ra guri i protestuzve. Por ai gazetarën du ta shitje me kamerë, jo duke hapë ekran. Të falenderoj shumë që u bërë pjesë e këtij emisioni, se takon çështjes së hapjes apo jo të telefonit i kam diskutuar shumë herë në këtë emision, të paktën kur jam unë që nuk ka asnjë lloj përzgjedhje apo një lloj numri preferuar, thjesht nga që është linja mjaft e ngarkuar dhe disa telefonues janë më të shkath. Jemi në fund të emisionit, faleminderit shumë që u bët pjesë e programit edhe për ditën e sotme dhe që ndat mendimin tuaja me ne, pas pak edhe një herë titullat kryesorë të gazetave, bashkë mirupafshim.